peace time in recent American history. But above all, Mr. Në vitet 1980, Ronald Reagan dhe Margaret Thatcher ndërtuan një konservadorizëm të ri rreth tregjeve dhe lirisë. Sot Donald Trump, Viktor Orban dhe një grup i larmishëm politikanësh perëndimore kanë shkatruar atë ortodoksi, duke ndërtuar një konservadorizëm statist që vendos sovranitetin kombëtar përpara individit. Këta konservator kombëtar janë gjithnjë e më shumë pjesë e një lëvizje globale me rrjetet e tyre të mendimtarëve dhe liderëve të lidhur nga një ideologji e përbashkët. Ata po e ndjejnë se zotërojnë konservatorizmin tani dhe mund të kenë të drejtë. Pavarësisht nga emri, konservatorizmi kombëtar nuk mund të ishte shumë i ndryshëm nga idetë e Reagan dhe Thatcher. Në vend që të jenë skeptik ndaj qeverisë së madhe, konservatorët kombëtar mendojnë se njerëzit e zakonshëm janë të rrethuar nga forca të papërcaktuara globale dhe se shteti është shpëtimtari i tyre. Ndryshe nga Reagan dhe Thatcher, ata e urejnë bashkimin e sovranitetit në organizatat shumëpalqe, dyshojnë se tregjet e lira janë të manipuluara nga elitat dhe janë armiqësor ndaj emigrimit. Ata e përbuzim pluralizmin veçanërisht llojin multikulturor. Në vend të një besimi progresist, konservatorët kombëtar janë kapur nga deklinizmi ose besimi se një shoqëri apo institucion shkon drejt rënies. William Buckley, një mendimtar i shkollës së vjetër, dikur tha se një konservator është dikush që i qëndron përpara historisë duke bërtitur stop. Për krahasim, konservatorët kombëtar janë revolucionar. Ata nuk e shohin Perëndimin si një qytet që shkëlqen majtë kodrës, por si Romën përpara rënies dekadente e çoroditur dhe gati të shembet mes një pushtimi barbar. Të pakënaqur me rezistencën ndaj progresit, ata gjithashtu duan të shkatërrojnë liberalizmin klasik. Disa njerëz presin që e gjithë kjo të shpërthejë një ditë. Konservatorët kombëtar janë shumë jo koherent për të paraqitur një kërcënim, thon ata. Giorgia Meloni, kryeministre e Italisë, mbështet Ukrainën. Viktor Orban, kryeministri i Hungarisë, ka mbajtur një qëndrim të butë ndaj Rusisë. Partia polake Ligj dhe Drejtësi është kundër homoseksualëve. Në Francë, Marine Le Pen është pro tyre. Veç kësaj, fiksimi me sovranitetin kombëtar do ta bënte situatën e njerëzve më të keqe, pasi tregtia do të bjerë, rritja ekonomike do të ngadalësohet dhe të drejtat civile do të kufizohen. Votuesit me siguri do të zgjidhnin të rivendosnin liberalizmin botëror të krijuar tashmë. Kjo pikpamje është vetë kënaqësi e pafalshme. Konservatorizmi kombëtar është politika e ankesave. Nëse politikat çojnë rezultate të këqija, liderët do ta transferojnë fajin mbi globalistët dhe emigrantët dhe do të thonë se kjo dëshmon se sa shumë e padrejtë është bota. Me gjithë kontradiktat e tyre, konservatorët kombëtar kanë qenë në gjendje të bashkohen rreth armiqësisë së tyre përballë armiqve të përbashkët, duke përfshirë emigrantët, globalistët dhe të gjithë përkrahasit e tyre të supozuar. 9 muaj para zgjedhjeve në Amerikë, zoti Trump tashmë po sulmon NATO-n. Konservatorët kombëtar gjithashtu meritojnë të merren seriozisht për shkak të perspektivës së këtyre elektorale. Trump është duke udhëhequr sondazhet në Amerikë, e djatha ekstreme pritet të dalë mirë në zgjedhjet parlamentare europiane në qershor. Në Gjermani, në dhjetor, Alternativa për Gjermaninë e Ekstremit të Djatha arriti një rekord prej 23%. Duke parashikuar një humbje në zgjedhje për Rishi Sunak në Britaninë e Madhe, konservatorët për Brexit dhe anti-emigracion po komplotojnë për të marrë në dorë partinë. Në vitin 2027, zonja Le Pen mund të bëhet presidente e Francës. Dhe konservatorët nacionalist kanë rëndësi sepse kur arrin të fitojnë postin, gjithçka ndryshon. Duke vendosur për të kapur institucionet shtetërore, duke përfshirë gjykatat, universitetet dhe shtypin e pavarur, ata çimentojnë kontrollin e tyre në pushtet. Kjo është ajo që partia Fidesz e Orban ka bërë në Hungari. Në Amerikë, Trump ka qenë i qartë për planet e tij autokratike. Njerëzit që punojnë për të kanë hartuar dokumente politikash që parashtrojnë një program për të kapur burokracinë federale. Pasi institucionet të jenë dobësuar, mund të jetë vështirë për t'i rikthyer ato. Në Poloni, Partia Ligj dhe Drejtësi kishte të njëjtën agjendë përpara se të rrëzojë në zgjedhjet e vitit kaluar. Koalicioni i qendrës së djathtë që e mundi atë, tani po lufton për të vendosur kontrollin. Atëherë, si duhet të sillen konservatorët e stilit të vjetër dhe liberalët klasik me konservatorët kombëtar? Një përgjigje është të merren seriozisht ankesat legjitime të njerëzve. Qytetarët e shumë vendeve perëndimore e shohin emigracionin ilegal si një burim çrregullimi social dhe shpenzim të parave publike. Njerëzit shqetësohen se fëmijët e tyre do të rriten më të varfër se ata, janë ndërshqetësuar për humbjen e vendeve të punës për shkak të teknologjisë së re. Besojnë se institucione të tilla si universitetet dhe shtypi janë kapur nga elitat armiqësore, jo liberale me prirje të majtë.
Ata i shohin globalistët që kanë lulëzuar në dekadat e fundit si antar të një kaste egoiste dhe arrogante, që u pëlqen të besojnë se u ngritën në krye me meritokraci, por në realitet suksesi tyre u trashëgua. Këto ankesa janë të drejta, por mos marja e tyre seriozisht konfirmon se sa larg realitetit janë bërë elitat. Në vend të kësaj, liberalët dhe konservatorët e stilit të vjetër ka nevoj për politika për të adresuar këto probleme. Emigracioni liqshëm është më lehtë nëse frenohet ai pa liqshmi. Rregullat kuvizuese të planifikimit i nxjerrin të rinjt jashtë rregut banesave. Për të pasur një shoqëri vërtet të hapur, që ata pretendojnë se duan, liberalët duhet të bëjnë presion që institucionet elitare intelektuale, që janë bizneset kryesore, mediat dhe universitetet, të mishrojnë parimet e liberalizmit në vend që t'i nështrojnë censurës dhe mendimit në grup.